Proteste së banorve të Kodërvilës që kërkojnë pezullimin e një kompleksi banimi me 4 pallate 5 katësh, janë bashkuar edhe krerët e Partisë Demokratike në Durrës. Kryetari i degës së Partive Demokratike, Ferdinand Xhaferi, udhëzoi akuza ndaj kreut të bashkisë Van Gjushdako dhe zyrtarve të tjerë të bashkisë për dhënien e lejes së ndërtimit në këtë zonë. Kjo leje ndërtimi e dhënë këtu ka probleme shumë të rënda gjeologjike, ka dhe probleme shumë të rënda mjedisore. Dhe ky është një degradim në çdo aspekt. Për disa momente Xhaferi dhe krerët e degës së PD-s u konfliktuan edhe me pronarët e Truallit, të cilët i kërkuan që të mos hyjnë në prom private. Marr jemi të gjithë. Bravo. Tu je prom private. Mos do të them asgjë kundër. Banorët e zonës së Kodërvilës thanë se do të vijojnë me protestat. Kodërvila njihet për sismologjin, njihet nga ana, dihet që kjo pron ka probleme për sa i përket pjesës gjeologjike dhe këto janë të shprehura kryesisht në pjesën e oponentës teknike. Në zonën e Kodërvilës, e cila konsiderohet mushkëria e qytetit, po ndërtohen 4 pallate nga 5 kate secili.